Ardit, parabrakisht doja që të bëni një përmredhje, pse uzjat ka i shumë këj emocion me debat i kureministrit Rama për qështjen me Gonigall, ndërkoj që ka në gjallur shumë interes, në e tilë? Nëse do, në kërkosht të them shkurt, ka më ngorë kureministri Rama. Zoti Rama, që nga momenti i parë kur qështja me Gonigall dhe arrestimi i isha gjendit fbi FBIs në Shtetët e Bashkurat Amerikës dhe gjithë procedimi penal që është duke u bërë atje, dhe më pas skandali i shpërtyr edhe në Shqipëri, e ka devijuar ose e, ka refuzuar që të përbalet me kërkesat e grupimeve të partizë demokratika opozitës në tërsi, e, që të zhvilloj qoftë debate, por edhe të i përgjigjet interpellancave apo mocioneve të ndryshme që janë kërkuar vazhdimisht gjatë të këture tre apo katër javëve të fundit. E, si shduket të përshkake edhe se një pjesë të shpjegimeve që do të duhet djepte për këtë qështje, duke qënë se emri ti për mëndet në dosjen uh, me Gonigol, kërëmisi Rama tashmë i ka dhënë gjatë intervistave apo darive televizive që ka bërë uh, gjatë dujave të fundit, ka, ka zgjedur që në një farë mënyrë në datën 2 mars në seancën uh, e të një të sa arshme, ti japë vullën e fundit për atës e qëfar a i ka për të thënë për këtë këtë qështja. Êshtë në mocioni me debat ku uh, të gjithë dhe deputetet si të majorancës dhe të opozitës do të kenë kohën e tyre për të folu, për të, dhe, për të drejtuar pytje kërë ministrit, apo qofte edhe uh, duke debatuar me ato, me përjashtim të uh, katër deputetve të cilët u uh, janë pezvulluar javën që shkoj dhe nuk do mund të hynë uh, uh, në seansë për shkak se nuk u ka përfunduar uh, nuk u ka përfunduar dënimi, por më rëndësishme është që Zotiberisha, por edhe deputet tjerë eksponent të rëndësishëm le themi të partijës demokratike do tjenë, dhe pritë tjetë një seancë maraton dhe mbi të gjitha një seancë që do të ketë shumë pak orë shkëputje nga protesta që partijës demokratike e drejturë nga Zotit Berisha ka njoftuar dhe ka lemruar që do të zhvillohet me zditen datës 3, 3 mars. 3 mars.